Në Nju Jork po mblidhen këto ditë udhëheqës nga vende të ndryshme të botës për të marrë pjesë në sesionin e 68 të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, që i fillon punimet nesër. Atje ka shkuar dhe një delegacion i Shqipërisë dhe ne kemi sot të ftuar për një bisedë nga selia e Kombeve të Bashkuara, Ministrin e Jashtëm Ditmir Bushati. Mirëmbrëma, zoti ministër. Përshëndetje. Zoti Bushati, së bashku me kryeministin Edi Rama ju patët një vizitë në Bruksel javën e kaluar. Presidenti i Komisionit Evropian Barroso theksoi se prej Shqipërisë priten në veçanti hapa në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar që ajo të marrë statusin e vendit kandidat në dhjetor. E njëjta gjë u theksua edhe sot në takimet që ambasadori amerikan zhvilloi me zyrtarët në Tiranë që sapo dëgjuam. A shihni të realizueshëm këto objektiv duke qenë se edhe koha siç theksoi zoti Barroso nuk pret? Ky është një objektiv i realizueshëm, pavarësisht faktit që dhjetori është shumë pranë nesh, por është bërë i njohur fakti që integrimi europian dhe më specifikisht arritja e statusit të vendit kandidat dhe fillimi i bisedimit për anëtarësim përbën një objektiv madhor për qeverinë ku unë bëj pjesë dhe është edhe një objektiv i kryesor i politikës jashtme. Pra është një çështje e cila është e mundshme dhe ne do të dedikojmë gjithë vullnetin e duhur dhe gjitha kapacitetet për ta përmbushur më së miri këtë objektiv. Zoti Bushati, marrja e statusit të vendit kandidat është një hap përpara, por hapja e bisedimeve për anëtarësim është ajo që krijon një marrëdhënie të re me Brukselin. A ka një objektiv qeveria juaj se kur mendon se mund të arrijë hapjen e këtyre bisedimeve? Absolutisht, ju falenderoj për pyetjen. Objektivi konkret është fillimi i bisedimeve për anëtarësim ose thënë ndryshe rekomandimi nga ana e Komisionit Evropian për të filluar bisedimet për anëtarësim me Shqipërinë. Dhe ne do të punojmë për të afruar sa më shumë të jetë mundur këtë datë dhe për të filluar mënun e diskutimeve serioze me Bashkimin Evropian mbi gjitha kapitujt e acquis komunitarit që do të përkthenin standardet prekshme nga qytetarët shqiptarë dhe jo thjesht miratim ligjesh. Zoti Bushati, ashtu si qeveritë më parshme të Shqipërisë, edhe qeveria aktuale e konsideron Greqinë një partner strategjik. Megjithatë, marrëdhëniet me këtë shtet fqinj kanë kaluar shpesh situata të acaruara. Janë të paktën dy raste që kanë kontribuar në këtë acarim. Ai kufive detar dhe ai kishës ortodokse në përmet, madje për këtë të fundit, Tirana konsideroi reagimin e Athinës si një ndërhyrje në punët e brendshme të Shqipërisë. Cili është qëndrimi i qeverisë suaj për këto dy raste? Për fat keq me fshinjën tonë me Greqinë, periudha fundit është konsideruar nga një lloj menaxhim krizash në kufi apo për raste tjera që kanë ndodhur në territorin shqiptar. Ndërkohë që ne duam që ta ngrem ambicien edhe në raport me Greqinë, të hapim një kanal të ri komunikimi dhe çështjet të cilat janë ende pjesë agendës dhe nuk janë adresuar, të marrin një trajtim në përputhje me të drejtën ndërkombëtare, në përputhje me rregullat e themeluara të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe gjithashtu duke pas parasysh aspiratën tonë për të bashkëngjitur familjes europiane. Gjeografia nuk është një opsion dhe kur vjen puna tek fshinjët, ne jemi të detyruar të bashkëtojmë dhe të bashkëndajmë fatin tonë dhe kjo qeveri do të jetë shumë e qartë në hapat që do të ndërmarrë për të përmirësuar në mënyrë radikale marrëdhëniet me të gjithë fshinjët tanë, sepse siç është bërë ditur edhe nga kryeministri, një nga motot e politikës sonë të jashtme është zero probleme me fshinjët. A synon qeveria Rama të hapi bisedimet për kufirin detar të Shqipërisë? Qeveria jonë në raport me Greqinë ka disa çështje, disa tema të cilat janë mbartur, mund të themi, me vite apo me dekada, dhe të gjitha këto çështje do duhet që të bëhen pjesë e një diskutimi serioz me palën greke, një diskutimi që mban në vëmendje qartësisht të drejtën ndërkombëtare, që mban në vëmendje praktikat më të mira të marrëdhënieve ndërkombëtare, politikën e fqinjësisë si mirë dhe avenirin ton europian. Në këtë pikpamje mund t'ju them që ka një gatishmëri të plotë nga ana e qeverisë tonë për të hapur një kapitull të ri të marrëdhënieve me Greqinë, duke respektuar e ritheksoj të drejtën ndërkombëtare, parimet e së drejtës ndërkombëtare. Zoti Bushati, mes partnerëve strategjik tradicional të vendit, këtë herë qeveria e re ka përfshirë edhe Turqinë. Ku e bazoni këtë dhe a pritet të shohim një intensifikim të lidhjeve dypalshe dhe nëse po, në çfarë fushash?
Për sa i përket në rajon, qeveria ka nominuar, le të themi, si një marrëdhënie më strategjike me Italinë, Greqinë dhe Turqinë. Dhe vizitat tona, para se të merrnim detyrën zyrtarisht, janë përqendruar kryesisht në këto vende. Turqia përbën një realitet të ri në rajon, ka qenë një ndër vendet mbështetëse për antarësimin e Shqipërisë në NATO, është një vend që ka një peshë të caktuar specifike në rajonin e Ballkanit, madje edhe në zonën mediterane, është një lloj urje lidhse mes botës arabe apo lindjes mesme dhe Ballkanit Perëndimor, është një ndër pikat kryesore, le të themi, për investime në këtë zonë dhe në këtë kontekst ne kemi hapur një kanal të ri komunikimi edhe me qeverinë turke dhe dëshirojmë që të kemi një intensifikim të marrëdhënieve edhe me Turqinë. Ka pasur shumë spekulime në këtë drejtim. Marrëdhëniet tona strategjike me Italinë, Greqinë dhe Turqinë nuk janë marrëdhënie as rivaliteti, as marrëdhënie që përjashtojnë njërin apo tjetrin vend, janë marrëdhënie përplotësuese në funksion të jetësimit të aspiratës tonë si një vend antar i NATO-s me të drejtat plota dhe me përgjegjësi të plotë në Ballkanin Perëndimor dhe si një vend i cili aspiron antarësimin në Bashkimin Evropian. Pas takimit që patët me ambasadorin amerikan Alexander Arvizu, ju shprehët se i keni kërkuar ekspertizë amerikane për të atashuar apo për të bashkëpunuar me Ministrinë e Punëve të Jashtme për të ndihmuar në projektimin edhe më të mirë të Shqipërisë në rajon. Përse e shikoni të nevojshme ekspertizën e huaj për politikat e jashtme të vendit dhe çfarë ndihme e keni kërkuar konkretisht? Së pari, duhet të definojmë se çfarë konsiderojmë ekspertizë të huaj. Po i kërkojmë ekspertizë partnerit tonë strategjik që lindja shtetit shqiptar dhe gjitha zhvillimet e rëndësishme të shtetit shqiptar janë pasgjithshmërisht të lidhura me të. Së dyti, kemi një realitet të ri në rajon, pas antarësimit të Kroacisë në Bashkimin Evropian, Shqipëria është i vetmi vend antar i NATO-s në hapësirën e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe që kërkon që të luajë një rol të ri. Së treti, kemi një situatë të re në rajon pas marrëveshjes mes Serbisë dhe Kosovës që imponohet dhe kërkohet që të kemi një realitet të ri. Së katërti, me keqardhje e them që në të shkuarën ka pasur luhatje në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka pasur insinuata të ndryshme dhe nuk ka pas një nivel bashkëpunimi politik apo konsultimi edhe me ekspertiza për çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me rajonin. Dhe në këtë pikpamje i kam kërkuar zyrtarisht qeverisë së Shtetit Bashkuara të Amerikës përmes përfaqësuesit të presidentit të Shtetit Bashkuara në Tiranë që të kemi një asistencë të vazhdueshme nga pala amerikane që do të na ndihmonte jo vetëm për të pasur një nivel bashkëpunimi strategjik, një nivel konsultimesh për qendrime që duhet mbahen një thjesht në rajon por edhe në arenën ndërkombëtare, që do duhet që të kishim mbështetjen e Shtetit Bashkuara të Amerikës për teknikat e reja të diplomacisë publike dhe për një projektim sa më të mirë të faktorit shqiptar, faktorit le të themi stabilizues dhe paqësor shqiptar në rajon. Sepse një po. Po. Më duhet të them se marrëdhëniet me Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë kanë qenë të shkëlqyera, kanë parasysh fjalën në vitin e kaluar të sekretares Clinton në parlamentin e Shqipërisë. Marrëdhëniet me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë kanë qenë të shkëlqyera, por luhatje kanë pasur sepse ne të gjithë jetojmë në Shqipëri dhe të gjithë kemi ndjekur opinionet e shprehura në publik për qëndrimet të caktuara zyrtare të Shteteve të Bashkuara në Shqipëri. Sikundër, retorika nacionaliste e vitit të fundit ka qenë një retorikë e cila e ka dëmtuar kredibilitetin e Shqipërisë në rajon dhe më gjërë. Prandaj ne duam që të kemi një situatë të re, një marrëdhënie të re, e cila nuk është thjesht e karakterit politik, por është e karakterit strategjik dhe e cila përpunohet me nivel ekspertize të politikës së jashtme që do ta ndihmonin Shqipërinë për të pasur një kurs sa më konstruktiv, sa më demokratik dhe sa më inspirues në rajon. Le mos harrojmë, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë sponsori kryesor i shtetit shqiptar dhe ka qenë një sponsor i kryesor për të pasur një Shqipëri sa më demokratike dhe sa më inspiruese në rajon, në radhë parë për shqiptarët kudo ku ato jetojnë në rajon dhe në radhë dytë për të dhënë kontributin e tyre që rajoni të përshpejtoj ritmin drejt antarësimit në Bashkimin Evropian.
Zotin Bushati, kam dhe një pyetje të fundit. Në programin e qeverisë thuhet se ju do ta racionalizoni përfaqësimin diplomatik në botë. A pritet një shkurtim i numrit të ambasadave? Shkurtimi i numrit të ambasadave do të ishte një mënyrë thjeshtuar për të racionalizuar shërbimin e jashtëm sot për sot. Ne jemi në kontakte me shërbimin evropian për të marrëdhënë me jashtë. Baronesha Ashton ka shprehur gjithë mbështetjen e saj për të mbështetur në këtë projekt të rëndësishëm. Vendi është përballë disa sfidave të mëdha pas marrjes së statusit të vendit kandidat. Me fillimin e bisedimit për antarësim, i gjithë shërbimi me jashtë duhet që të strukturohet në funksion të këtij objektivi kombëtar. Është një proces jashtëzakonisht i ndërlikuar që kërkon një eksternalizim të suksesshëm, por edhe reforma të brendshme, pra janë të dyja dimensionet dhe në këtë kuptim racionalizimi i prezencës tonë në botë, i mënyrës se si do të ushtrojmë diplomaci, i shërbimeve, i teknikave, i të gjitha këtyre çështjeve do duhet që të shikohet me një sy sa më gjatëtot dhe do duhet që të mos të jetë një produkt shqiptar bio, por të jetë në bashkëveprim të ngushtë me partnerët ndërkombëtar dhe në rastin fjalë me shërbimin evropian për marrëdhënie me jashtë që ka një ekspertizë solide në këtë drejtim. Zoti ministër, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit, ishte kënaqësi.